ardhur momenti që ju të shkarkoni aplikacionin Patoko Driver në App Store ose në Play Store. Duke kërkuar Patoko Driver, do t'ju shfaqet, do klikoni Get, Install apo Download do, dhe mbasi ka mbaruar shkarkimi i aplikacionit në telefonin tuaj, do t'i jepni Open. E më pas do të jetë ndërfaqja juaj fillestare, pra ajo që na çon neve tek aplikacioni. Klikojmë Get Started dhe do të na kërkoj numrin e telefonit që ju keni vendosur fillimisht tek aplikimi. Unë po vendos numrin, por keni kujdes, numri duhet të jetë pa 0 përpara. I japim Next dhe tani do të presim kodin e konfirmimit. Në të kundërt, nëse ju nuk e merrni kodin e konfirmimit, keni këtu Patoko Support. Ju lutem, kontaktoni aty dhe tregojni shqetësimin tuaj. Tani më po shkruaj kodin e konfirmimit dhe mbas kësaj procedure do presim që aplikacioni të na hapet. Dhe siç e shikoni, tani më jemi në faqen kryesore të aplikacionit.